Kjo histori mori për masa të mëdha, e sa pati edhe reagimet të personazheve të famshëm, ndërta edhe ylli i Hollywoodit Leonardo DiCaprio, nëse nuk do të kishte marrë këto për masa dhe nuk do të kishte reaguar kaq shumë njerëz, a do ta gëzonim sot lumin Vjosa si një park kombëtar apo do ta shihnim të mbushur me hidrocentrale dhe duhet teksuar që pretendohej të bëshin plot 40 të tillë në këtë lum. 40 modest nga rreth Beçdit. Po, besoj që e kanë gjithë qartë që nëse nuk do të kishte marrë një përmas kaq të madhe ndërkombëtarisht, besoj është e qartë që nuk do të ishte, sot nuk do ishim duke folur për parkun e Vjosës, sepse në mos 40, po një ose dy hidrocentrale do të ishin ndërtuar. Dhe me ndërtimin e qofë një hidrocentrale do të jepë i fund të lumit egër, do të jepë i fund vizionit për të pasur një park kombëtar të tillë në Shqipëri. Kështu që por do kishte pasur një avantaj tjetër Besiana, do në ishin zbutur dhe te Pelensit. Ndoshta. Nuk ndodhi tani, nuk do zbulen dot kurrë. Po undi një gjë që Vjosa është shumë e rëndësishme për njerëzit në fakt. Edhe ata që janë gëzuar më shumë janë banorët që jetojnë aty, sepse ne jemi punojmë, kemi të lidhur jetën unë paktën përsa i përket anës profesionale, por ata e kanë jetën të lidhur për ditë me lumën e Vjosës, edhe ky lajm i ka gëzuar. Shpresoj që të vinë vetëm të mira, domethënë, siç presupozohet që të vinë pas shpalljes së parkut. Përveç Vjosës, këto sillje në vëmendjen tonë dhe të publikut shqiptar, qoftë edhe për të eksploruar, por edhe si mundësi për të qenë në kontekstin e një lumi të egër apo një lumi që vlen të vizitohet. Po, kam afeksion të madh për Shkodrën dhe kur mendoj ato bunën që vazhdon gryen, ai që nuk është gërmuar kurmë, nuk është thelluar kurmë, kur shikoj egërsinë e drinit kur bashkohet me pa impakt kimie me bunën bash dhe dalin të dy me ujin që del nga liçeni Shkodrës dhe përmbysin çdo gjë përpara, kjo më vjen të ulëra sepse e kam fotografuar para shumë vitesh ishullin Franz Josef dhe i cili nuk është më jo për fajti, po për fajt dorës njeriu dhe mos managjimi të mirë në vite që i kemi bërë këtyre tesareve që ne i kemi, nuk ne i ka bota më, në çdo 40 km, 30 km ne kemi një del lumi. Kemi një lumë që del në det, nuk ne e ka bota këtë gjë. Por mendoj që buna për mua është një nga lumet që duhet vizituar edhe duhet mbajtur.